Jemi rikthyer me Studio Live në këtë sezon të ri, sigurisht kemi edhe një prej bashkëpunëtorëve tanë më të suksesshëm, të fushës së ekonomisë, ekspertin zotin Fatos Çoçoli me cilën diskutojmë gjithmonë tema të rëndësishme sa i takon këtij sektori, me detaje, me informacione të bollshme në lidhje me gjithçka ndodh për ekonominë në Shqipëri. Përshëndetje, mirëserdhë zot Çoçoli. Kënaqësi të vijojmë bashkëpunimin edhe në këtë sezon të ri. Ditën e sot me kemi zgjedhur të flasim për sezonin turistik, sa ishin vizitorët të cilët hynë në vendin tonë, sigurisht duke mësuar edhe vendet e origjinës, por gjithashtu çfarë është më rëndësisht si ka ndikuar sektori turizmit pikërisht në ekonominë tonë dhe a është rritur ajo përgjatë këtyre muajve të turizmit. Ke shumë të drejtë Migen, sepse realisht duhet ta fillojmë me turizmin. Po. Pse me turizmin? Është industria numër 1 e vendit. I kishim mbështetur jo vetëm ne ekonomistët, por gjithë qytetarët e kishin një sy nga turizmi. Si do na mbante, si do na shkonte, do na vinin të huajt, do na vinin emigrantët, përfaqësuesit e diasporës që aq të malluar janë për të çmallur me të dashurit, por njëkohësisht edhe për të pushuar në brigjet e Adriatikut dhe të Jonit. Ndolli pikërisht ajo që prisnin dhe shpresonin. Pra patëm një turizëm, një sezon turistik veror të suksesshëm. Dhe këto e tregojnë edhe disa shifra që kemi përgatitur. Por mos haruar që jemi edhe në pandemi. Fatos, pravim nga një... Ajo është si shpata e Damoklejot, për gjitha vendet, jo vetëm për ne, edhe për gjitha vendet e tjera me i turizm veror shumë të zhvilluar, vigen në Evropë edhe më tej, por duhet tonë që me gjithë se këto kufizime, me gjithë se ishte vale që filloj nga gjysma e gushtit, e dytë e gushtit, e varianti Delta dhe që kaploj gjithë Evropën dhe shumë vendet e tjera të botës, sërisht turizmi jo rezistoj, hotelet ngelen të mbushur, ndolli ajo mrekulli që prisnim dhe që realisht i bën mirë ekonomisë sonë, do të shikojmë edhe në disa tabela tjera që kemi përgatitur. Po le të shikojmë një shifrat konkrete që na tregojnë realitetin e turizmit shqiptar 2021 për verën. Pikërisht kemi vizitor nga jashtë shtetit. Po janë shqiptar dhe shtetas të huaj në fakt. Nuk janë pak, domethënë vetëm për Korrikun kemi 1.7 milion hyrje. Pra për 2019-ën, por 1.7 pothuajse kemi edhe për 2021-ën. Pra kemi kapur atë që nuk e mendonim se mund ta kapim, nivelit e vitit më të suksesshëm turistik për ne që ka qenë 2019-a, megjithëse patëm ato dy goditje të tmerrshme, sidomos e dyta me 26 në dorë që ishte tërmetin shkatërues. Por ama, për turizmin e verës mund të krahasohemi tashmë në shifra me atë vitin më të mirë që kemi patur gjatë gjithë këtyre 30 viteve të fundit. Po të shikojmë korrikun e 2020-s, kemi një shifër gati 1/3 qoftë majtas, qoftë djathas, pra realisht kemi në cilësimin që kemi vënë në kolon 2.5 herë më shumë. Më shumë se korriku 2020-s, në fakt dhe vetëm 7% më pak se korriku 2019. Pra aty jemi. Jemi realisht në garë për të kapur dhe në gusht e kemi kapur. Domthonë, nëse shikojmë tabelën e gushtit, të dhënat e Instatit, ato operative janë për vetëm gjysmën e parë të muajit që sapo kaloi, 1-15 gusht, kemi sërish një sasi vizitorësh, qoftë detarë tanë që kthena dhe qoftë dhe vizitor të huaj të konsiderushëm. 1.134.000 vetë. Shikojmë edhe në cilësimet që kemi sërish me herë më shumë se sa gushti i vitit 2020. Dhe njëkohësisht më shumë kemi bërë pa kapërcimin cilësor me vitin më të mirë turistik që kemi patur deri tashti. Po të shikojmë vizitorët shtetas të huaj dhe ajo është e rëndësishme, pse? Sepse ata shpenzojnë më shumë. Neve si shqiptar jemi ekonomiqar, pavarësisht se mund të vim nga vende me të ardhura shumë më të rritura me herë se sa Shqipëria vendi ynë, pra kemi sërish një nivel të atyre të huajve që kanë shkelur vendin tonë me gjithë pandeminë. Kemi parasysh në 2019 nuk patëm pandemi. Kuptohet që 2020-a e shikojmë edhe vetë është në një nivel shumë të ulët, të pa imagjinueshëm, po kështu ka qenë situata, me gjithë pandeminë, me gjithë variantin Delta të gjysmës së dytë të gushtit, kemi 3 herë më shumë se korriku 2020-s. Për të parë periudhën e gushtit tashmë 1.15? Po, gushti është shumë fort, pra kanë ardhur gati 900.000 të huaj vetëm për gjysmën e parë. Dhe nëse flasim që edhe gjysma e dytë ka qenë mjaft, si thua, e mirë, ndoshta kemi mbi 1.5 milion të vizitorë shtetas të huaj vetëm për gushtin, me këtë shifër të gjysmës së parë të gushtit. Pra, shumë më mirë edhe se sa vetë 2019. Pra, këto janë shifrat që neve na bëjnë realisht të themi me plot gojën që ky vit turistik veror, ky sezon ka qenë i suksesshëm. Ndërkohë,
shtetas shqiptar sërisht kemi në një nivel të mirë të rekuperuar tashmë shtetas që vinë nga jashtë. Arsyet e kësaj rritje, nëse shikojmë edhe në ndikim e tyre migen në nivelin që kanë situar rritur këtë shifër të ardhurave, dhe të ardhurave, sigurisht të dyja bashkë, është mungesa e kufizime në hyrje në Shqipëri. Domethënë kemi qenë ndër vendet e paktë të kufiri lirë, Covid free kemi qenë. Tërësisht kemi qenë të lirë, kështu që çdo turist i huaj që ka menduar të vit të bëj të kryej pushimet këtu për një javë, për dy javë, ka qenë i lirë të vi dhe kanë ardhur. Domethënë ato shifra që pam pak më përpara janë ato realet që ka qenë turizëm i suksesshëm. Vaksinimi masiv në vend, edhe kjo është një faktor shumë i rëndësishëm. 80% deri në momentin që do të vetë vaksinimi i atyre që na vinin, pavarësisht se ne nuk e kërkonim në provë si të kësaj, dhe lehtësimi kufizime në shtetet e origjinës. Domos me Britaninë e Madhe, e kemi diskutuar edhe më përpara, para se sa të fillonte sezoni i verës, që kanë patur shumë kufizime, por tek e fundit, po të shikojmë edhe nga vendet e origjinës, se do kemi atë tabelën e dytë, shikojmë që të huajt kanë ardhur dhe kanë ardhur bindshëm. Por shtetëve shqiptarë nuk ka munguar Shqipëria për gjatë 2020-s dhe kanë zgjedhur të vinë. Ke shumë të drejtë, kjo ishte një nga arsyeja shtesë që si thua filloi motori turbo për vetë shqiptarët jashtë Adeut dhe u kthyen bindshëm. Mirë, do të kalojmë tek tabela e dytë, e cila do t'na njohë me vizitorët, të cilët kanë ardhur në vendin tonë për gjatë sezonit turistik dhe me vendet e tyre të origjinës. Kemi patur shumë polakësh thënë. Kemi patur vërtet shumë polak me herë më shumë se sa viti 2020. Ja mund ta shikojmë këtu, kuptohet që gjithnjë turizmi patriotik i patriotëve tanë kosovar, gjithnjë është ai që e bën si thua pjesën e Luanit. E shikojmë që kemi 2.7 herë më shumë kosovarë se sa që kishim në korrik të 2020-s, dhe njëkohësisht vetëm për korrikun e ka kaluar shifrën e 2019-s që ishim pa pandemi. Pra, ka qenë vërtet një fluks shumë i shëndetshëm, i mirë, i shqiptarëve nga Kosova. Ndërko, i kosovarëve, vizitor nga Maqedonia e Veriut, shikojmë gjithashtu më mirë se sa vetë 2019-a, pra 102.000 vetë. Turizmi patriotik merr trofeun për këtë vit. Merr trofeun, por edhe maqedonasit, jo vetëm shqiptar etnik, domethënë shqiptarët e tetovës e me radhë që vinë, por edhe vetë maqedonasit janë dashuruar me bregdetin tonë. Si domun ka shumë histori të maqedonasëve që u bë disa vite, ndoshta edhe një dekadë po mbushin që vinë në jug, nuk e ndajnë një javë, dy javë në periudhën e verës. Shikojmë e vetëm pik, domethënë që duhet ta shikojmë edhe si operator, por edhe shteti jon vizitor nga Greqia, kemi më pak se sa që ndodhi në 2019-ën. Më shumë se sa. Po, shkojmë më parë tek Italia. Ndërkohë Italia sërisht e ka marrë veten, domethënë kemi vizitor të huaj, flasim gjithnjë italian që kanë ardhur bindshëm 56.000 vet vetëm për korrikun në gusht me të dhënat paraprake janë akoma dhe më mirë, pra bëhet fjalë për rreth 70.000. Pra është edhe ky një tregues i suksesshëm. Nga Polonia që ti e përmendëm me shumë të drejtë, kemi patur fluksin e fortë, shpërthimin të turistëve. Turistëve përpara tërmetit dhe përpara pandemisë, kuptohet që pandemia pastaj prishi gjithçka, sërish polakët kanë ardhur shumë fort edhe për këtë vit. 10.000 turistë kemi pasur. Vetëm për korrikun, por mos harrojmë që në gusht janë dyndur edhe më shumë, bëhet janë ndoshta edhe për një shifër dy herë, po ende nuk kemi konfirmim nga burimet e Instatit, sepse këto janë të gjitha burimet të zyrtarizuara, të konfirmuara nga sistemi Teams. Nga Britania e Madhe shikojmë sërish që është rimar mirë 22.000 vetë vetëm në korrik. Shifra dhe nga Gjermania kemi shifër po ashtu e kënaqshme. Nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës po ashtu kuptohet që në 2020-ën edhe me gjithë shpërthimin e pandemisë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës kemi patur shumë pak, por është gati shifra e barabartë me rritjen 1.8 herë në krahasim me korrikun. Pra, të gjitha këto tregojnë që vizitorët e huaj shtetasit e huaj kanë ardhur bindshëm, po thuajse në nivelin e 2019-s, për disa vendet origjinës edhe më shumë. Matje duke të i kaluar. Mirë, është kjo panorama e cila na vjen nëpërmjet treguesve dhe shifrave sa i takon edhe vizitorëve të cilët kanë ardhur nga jashtë në vendin tonë për gjatë të muajit korrik për të kaluar pushimet këtu. E ndërsa kemi dhe vendet origjinës, siç e pam deri nga Amerika, kemi patur gjatë gushtit 24.000 vet. Do të kalojmë në tabelën tjetër për të parë në fakt edhe se si ka ndikuar pikërisht. Aty shikojmë shifrat. Aty shikojmë rëndësinë e vërtet të asaj që e quajmë me plot gojën, tani e ka rimarë shumë mirë veten Migen, industrinë numër 1 të vendit. Industria numër 1 e vendit jep në nivel të rritjes ekonomike shumë, jep gati 1/5
e prodhimit ton kombëtar. 2.8 miliard euro në vitin më të mirë që kemi patur të turizmit 2019. Shikojmë që ka rënë, kemi patur humbje, kemi diskutuar edhe më përpara, 1.2 miliard euro më pak nga pandemia, nga viti më i vështirë i turizmit shqiptar, dhe kemi rritje, shumë më tepër, do të thoja, ndjeshëm edhe nga 2019. Pra, presim, flasim gjithë një përparashikim, sepse ndërkohë jemi ende me shifrat e pjesës më të madhe. Domthonë turizmi, shifrat e parave, si thuash, realizohen në 70, 75%, 34% gjatë verës. Për vetë numrin e madh të vizitorve dhe konsumin që bëjmë. Ndërkohë, mos harrojmë, kemi edhe vjeshtën që kemi përpara, edhe dimrin. Sërisht, ka turist, ka mjaft, sidomos gjatë vjeshtës, kështu që do të shikojmë paktën me sa ka patur e curi deri tashti, deri në këtë tetë mujorsh, deri në fund të gushtit. Turizmi jon, që parashikimi është që do të japi më shumë me 1% rritje, ose 3 miliard, nuk janë pak 200 milion euro, se sa 2019. Pra, këto janë parashikimet për ne. Në rast se e jep këto gjëra, sepse ka rëndësi se sa përqind vetë turizmi, Migen, jep rritjes ekonomike të vendit dhe jep shumë, është e përmendëm industria e parë e vendit, po njëkohësisht është ajo më dinamike, sepse është eksport i pastër. Nëse të vinë vizitorët e huaj, ata do sjellin o dollar nga SBA, po kryesisht euro nga gjithë vendet e Bashkimit Evropian. Dhe shikojmë që parashikimi për rritjen ekonomike është akoma dhe më optimist se sa i vetë qeverisë në janar të këtij viti. Është 6% sepse kemi pikërisht këtë sezon të suksesshëm të turizmit për 3/4 që ka të bëjë deri në fund të gushtit. Kontributi real, pastaj shikohet që është shumë i rëndësishëm. Këtu në rënje, domethënë ka dhënë shumë kontribut në rënje, sepse realisht pikërisht. Do të parët në Ballkan, në vendet e Ballkanit Jug Perëndimor, janë Malizi, sepse atje jep akoma dhe më shumë si përqindje turizmi, është vend pothuajse tërësisht i kushtuar për turizmin, por 42% neve kemi patur, si thua, kontribut negativ kur ram me 3.3% për rritjen ekonomike vitin e kaluar. Megjithatë, parashikimi 36% është shumë një pozitiv. Pikërisht, domethënë një marrje e vetes shumë e fortë për këtë. Dhe këtë nuk e themi vetëm ne, ekonomistët e vendit. Këtë e thonë në radhë parë parashikimit e Bankës Botërore, parashikimit e Bergjit, Bankës Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim, të gjitha flasin për nivele o 5 o 6.5% të rritjes ekonomike dhe me kontribus kryesor turizmin. Turizmi nuk është, turizmi nuk është vetëm diell, shenjë dhe verë e kënaqësi që na e ka dhënë realisht edhe këtë sezon shumë fort, por është një turizëm edhe problematik tek ne. Dhe të gjitha këto nuk janë vetëm, si thua, gjetje tonat, duke u nisur nga kryetari i qeverisë, që në përmbledhjen që bëri për punën 4-vjeçare të qeverisë që në mbledhjen e fundit, 2 javë përpara, ai rishtoi këto problematika turizmi që janë reale. Kemi promovim të pamjaftueshëm të zonave COVID free, kjo është e vërteta. Pra, jo shumë kuptuan në Britaninë e Madhe, në Francë, në Greqi që patëm atë ulje që e treguam në grafikun e dytë, se realisht jemi COVID free. Pra, realisht çdo i huaj që kuturiset aventurohet në Shqipëri, rrezikun për ta zënë COVID-i ka efektove minimal në krahasim edhe me Greqinë, ku ka patur disa vatra, edhe me Malin e Zi, edhe me Kroacinë. Këtë nuk arritëm dot ta situash ta nxirrin shumë fort në parë. Arritëm deri diku, që ishin të sigurt, por sigurisht, që informacionin nuk ka nuk ishte i plotë dhe duhet realisht më për tjetër herë, sidomos për promovimin e turizmit të vjeshtës, si po vjen tani. Plaga ende e hapur, kështu u shprehur dhe vetë kryeministri, plerat e papastërtitë në zona turistike aty kanë bashkëtuar me ne. Mjedisi, kjo është pafashme, pikërisht dëmet në mjedis që duhet realisht përqendruar shumë energji dhe forca, jo vetëm nga qeveria vendore, si nga njerëja ja lëm të gjitha bashkisë në komunën apo në vendin turistik. Nuk duhet kështu sepse nuk ka çfarë të bëjë vetme, edhe pse kujtohet vetëm një muaj përpara në maj. Administrimi i plazheve sërish ka qenë në disa pika skandaloz dhe duhet realisht të mendojmë shumë fort për këtë. Politikë primitive çmime sepse e kemi parë dhe vetë dhe nga disa gjetje me vend të mediave, në radhë parë edhe të situash televizionit tuaj, kemi parë abuzime me çmimet. Në rast se e shikon që e ke të huaj, ja rrit çmimin, rrit gjobën, se s'është më çmim, është gjobë,
faturën e shezlongut, e çadrës, e merat, për të mos folur pastaj për netët e fjetes edhe ushqimit. Kështu që kjo nuk duhet përsëritur më dhe duhet goditur në mënyrë që si fenomen i shëmtuar mos e kemi. Edhe me kulturën veç. Edhe me kulturën qasjen që duhet kemi ndaj qasjen në mikpritse ne e kemi nga natyra dhe është gjunaf, domethënë në disa vende, në disa hotele, në disa resorte turistike janë të mrekullueshëm. Dhe realisht, qoftë edhe sikur të janë 10 euro më shumë nata, migen jemi kail që themi gati të shkojmë aty sepse na busqeshin, na trajtojnë si njerëz. Marrim një shërbim të përsosur. Dhe marrim një shërbim që ai 10 euro është themi halal vetëm për këtë situash kënaqësi që na falit. Prandaj edhe duhet parë shumë ajo që ti me të drejtë e rendite si kulturë e shërbimit, sepse nuk e kemi në nivelin e fqinjve tanë. Duhet ta pohojmë, duhet ta pranojmë këtë. Të shkosh në hotelet e Greqisë fqinje, shumë prej nesh edhe kanë qenë, apo edhe në Maltë Zi, në Veri, edhe në Kroaci, asë që mendohet si nata me ditën në nivel të shërbimit dhe këtë duhet realisht të përmisojnë shumë. Ndotja kuptohet e ujrat dhe ajrit për shkak të këtyre problematikave me një administrimin e mbetjeve, është sërisht një njollë e rëndë mjedisore për ne, nuk duhet ta kemi më. Kemi vende aq të mrekullueshme, aq të bukura nga natyra që na ka falur Zoti, është gjynaf që afër GPS për shembull, vetëm 150 metra më tutje të jetë një pirk me hedhurina. Janë gjëra që kanë ndodhur dhe shumë prej nesh na është vrarë syri, po s'kemi marrë atë iniciativën qytetare që vetë ne të dilnim nga makina e të hiqim atë pirk. Është mirë që ta bëjmë të paktën për sezonin arsh. Një pyetje kam unë, zotë Çoli. Kemi shanse që sipas të paktën deklarimeve që ka dhënë kryeministri Edi Rama, duke qenë prioritet turizmi, të jetë maja e të gjithë pjesës turistike të rajonit, ashtu sikur se është propaganduar të paktën për Shqipërinë, sepse fjalë janë thënë shumë, po sa shpresa kanë. Shanset i kemi patur gjithnjë. Domethënë edhe tre po të shtyhemi në kohë. Zvicra e Ballkanit, Shqipëria ka qenë në çdo moment për bregdetin e mrekullueshëm dhe të vërgjegjë që ka patur. Neve nuk kemi ditur si ta menaxhojmë. Kështu që fjalët e ministrit e kryeministrit qëndrojnë po, në rast se do fillojmë me menaxhimin e mirë, në qoftë se realisht fillojmë dhe nuk duhet pritur maj i 2022-shit më kanë. Nuk duhet pritur kur një muaj para sa të çelësh sezonin turistik veror. Duhet fillosh tani. Tani ti ke mundësi të ndihmosh veten, komunitetin, sepse tek e fundi turizmi jep të ardhurave për komunitetin. Është diçka që i bën mirë gjithë secilit prej nesh, jo vetëm pronarit të rezortit turistik, të hotelit apo të restorantit. Për gjithë përfitojnë. Aty banorët vendas në momentin kur vjen i huaji apo edhe vendasi shesin produktet e stinës, aty mund të kenë produkte artizanati dhe zejtarie që fare mirë mund të përfitojnë të gjithë. Prandaj edhe kjo është industria e parë e vendit dhe do të jetë akoma edhe më e fuqishme. Në rast se arrim të bëjmë të mirë menaxhim, thjesht e bindur që brenda 2-3 vjetësh, sidomos kemi folur edhe për atë Alabarin, atë miliarderin arab, për Durrësin tënd, në rast se realisht Durrësi kthehet ashtu siç e ka potencialin, në një hap, pra në një qendër në Ballkan për turizmin elitar, për turizmin e mirë organizuar, të molleve dhe të gjithçka që ka të bëjë me detin e mrekullueshëm që ka dhe plazhet e mrekullueshme që ka, atëherë realisht brenda 2-3 vjetësh, jo më vonë, ne mund të jemi maja diamantit të gjithë. Se më naku, zoti Çoçori, nuk qëndron vetëm tek pjesa ekonomike, por ta kthejmë edhe në një atraksion, pse jo, Shqipërinë për gjithë ata të cilët duan të shohin. Ke shumë të drejtë, nuk janë vetëm fondet, nuk janë vetëm paratë, është kënaqësia e të jetuarit në një vend ku mikpritja është ana jonë, është mënyra se si ne identifikohemi edhe në gjithë botën. Jemi njerëz mikpritës, jemi njerëz të dashur, flasim gjuhën e huaja, pse të mos e bëjmë të huajin që vjen pjesë e përkohshme banor i Durrësit, banor i Vlorës, banor i Sarandës, pra aq ditë sa të qëndrojnë një javë, dy javë. Vetëm vetë të kënaqur. Gjithmonë kënaqësi këto tema, aq më tepër kur vinë të informuara dhe me detaje nga ju. Sot i të çori, faleminderit. Faleminderit, mesia të rësishtimit.